Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Ja çfarë ndodh në trupin tuaj nëse hani 2 vezë në ditë për një javë, do befasoheni. Veza është një ndër produkte që mbar të vlera të jashtëzakonshme ushqyese, renditur në listën e 10 super ushqimeve dhe nuk ka mëngjes më të këndshëm se vezët, sido që të jenë të gatuara. A i keni pyetur veten se cila vezë është më e vyera dhe sa vezë është mirë që të konsumoni në ditë? Ne këtu do t'ju përmbledhim rezultatet e studimeve të fundit mbi dobit shëndetësore të vezëve të pulave. Rezulton që 2-3 vezë është doza optimale ditore. Akoma më mirë nëse këto vezë janë me omega 3, e cila konsiderohet sot në botë si superveza e shëndetit të mirë. Veza me omega 3 konsiderohet veza që mbron zemrën dhe ushqen trurin. Ne këtu do t'ju rendisim një listë të mirave që i vijnë organizmit dhe shëndetit nga konsumimi i dy vezave në ditë. Truri gjendet në mbrojtjen e kolinës, është provuar se kolina, kjo vitamin e veçantë, është materiali më i rëndësishëm ndërtimor i trurit. Në qoftë se ju hani 2 vezë në ditë, trupi juaj merr mjaftueshëm nga kjo lëndë ushqyese. Mungesa e kolinës çon në rënje të kujtesës. Shikimi ruhet falë luteinës. Vezët e pulave janë të pasura me lutein. Kjo substancë është përgjegjëse për shikimin e qartë dhe të mprehtë. Me mungesën e tij, indet e syrit dëmtohen dhe shikimi përkeqësohet në një mënyrë të pakthyeshme. Vitamina D ndihmon gjithashtu për të absorbuar kalcium. Nëse i ofroni një personi të zgjedhë se do të pi një lug vaj peshku ose që të konsumoj një vezë të zier, gjasat janë që të preferoj këtë të fundit, sidomos në qoftë se ata zbulojnë se përmbajtja e vitaminës D është e njëjtë në të dy rastet. Për më tepër, shkencëtarët kanë gjetur një mënyrë për të rritur sasinë e vitaminës D në vezë, duke i ushqyer pulat në mënyra të veçanta. Njëkohësisht është vitamina D ndihmon kalciumin për të absorbuar edhe më mirë dhe për të forcuar kockat dhe dhëmbët. Vitamina B mbron lëkurën, flokët dhe mëlçinë. Vitamina B dhe B12 është një protein e tretshme ushqyese, e cila po ashtu kontribon në forcimin e flokëve dhe të lëkurës. Elementët që përmbajnë vezët e pulës gjithashtu promovojnë eliminimin e toksinave nga mëlçia. Filloni gjithashtu që të humbisni në pesh. Shkencëtarët dolën në përfundim se nëse kombinoni një ushqim me pak kalori me vezët për mëngjes, humbisni 2 herë më shpejt në pesh. Një mëngjes i tillë ju ngop për një kohë më të gjatë, duke ju lejuar ju që të ulni sasinë e ushqimit të konsumuar brenda një dite. Procesi juaj i plakjes do të ngadalësohet. Kjo është e dukshme nga hulumtimi i kryer nga shkencëtarët holandezë. Në 87% të rasteve të grave nga 35 deri në 40 vjeç, njollat e moshës u zhdukën dhe lëkura u pastrua. Gjithashtu tek meshkujt, rrudhat e syve u zbutën dukshëm. Këto janë arsyet përse duhet të hani çdo ditë vezë. Vezët mbartin vlera ushqyese të jashtëzakonshme për shëndetin e njeriut. Sipas informacioneve, vezët ofrojnë proteina. Të plota në një vezë përmbahen 9 aminoacide thelbësore që përbëjnë shtyllat kryesore
të proteinës. Këto aminoacide nuk prodhohen dot nga trupi. Veza përmban 6 gram protein dhe gjysma e saj gjendet tek e bardha e vezës. Vezët po ashtu janë të pasura me ushqyes. Një veze vetme ofron protein cilësore, por edhe vitamina dhe minerale të dobishme. Këtu përfshihet seleni, fosfori, vitamina B12 dhe antioksidantë të cilët mbajnë qelizat tuaja të shëndetshme. Vezët gjithashtu ulin trigliceridet. Niveli trigliceriteve duhet që të jeti ullët për një shëndet të mirë. Vezët veçanërisht ato të pasura me acide yndyrore si omega 3, duket se kanë aftësinë që të ulin nivelin e trigliceriteve. Vezët po ashtu ulin gjasat e shfaqjes së ishemisë. Studime sugjerojnë se një vezë në ditë ul rrezikun e ishemisë. Sipas një studimi të publikuar, njerëzit të cilët han një vezë në ditë janë 30% më pak të rrezikuar nga vdekja e parakoshme si pasojë e ishemisë. Vezët të gjithashtu janë të mira për zemrën. Njerëzit të cilët kanë vezë rregullisht janë më pak të rrezikuar nga sëmundjet e zemrës. Ata të cilët vuajnë nga diabeti tipi 2 kanë një zemër të shëndetshme fal një regjimi ushqimor ku përfshihen vezët. Studimet konfirmojnë se njerëzit që hanë një vezë në ditë janë më pak të rrezikuar nga sëmundjet e zemrës. Vezët të ngopin. Shkencëtarët kanë treguar se njerëzit që hanë një vezë në mëngjes ndihen më të ngopur gjatë ditës. Për llogaritjet shkencore gjithashtu tregojnë se personat të cilët hanë një vezë në mëngjes marrin 130 kalori dhe njëkohësisht vezët shërbejnë edhe për shëndetin e syve. Antioksidantët të cilët janë të ndjeshëm tek veza përmbajnë gjithashtu dhe mbrojnë syt duke parandaluar sëmundje nga më të ndryshmet. Antioksidantët gjenden gjithashtu edhe tek barishtet, por vezët janë një burim i mirë falin dyrës që lehtëson përthithjen e tyre. Vezët për një mendje të mprehtë. Vezët gjithashtu përmbajnë vitamin D, e cila mirëmban shëndetin e trurit dhe komunikimin mes qelizave nervore. Për më tepër, vezët përmbajnë kolin, një vitamin e veçantë për shëndetin e trurit. Nëse ju hani dy vezë në ditë, trupi juaj merr mjaftueshëm nga kjo lëndë ushqyese. Mungesa e kolinës gjithashtu shkakton përkeqësim të kujtesës. Vezët gjithashtu janë të mira sepse nuk bllokojnë enët e gjakut. Për vite me radhë, vezët është menduar se rriste nivelin e kolesterolit dhe bashkë me të edhe rrezikun e sëmundjeve të zemrës, por tani shkencëtarët besojnë se vezët nuk janë të rrezikshme për enët e gjakut dhe nuk i bllokojnë ato. Gjithashtu, vezët rrisin masën muskulare. Njeriu nis të humbas masën muskulare që pas moshës 30 vjeçare. Masa muskulare nis të bjerë me 5% për çdo 10 vjet. Humbja e saj e bën njeriu të ndihet i plogësh dhe rrit shanset e frakturave. Aktiviteti fizik i forcuar tek forca dhe qëndresa ju ndihmojnë të ruani masën muskulare. Vezët dhe proteina që ofrojnë ushqejnë muskujt pas tërvitjes dhe i mbrojnë ato. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato.
Faleminderit që e patë videon ton, shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.